Aventurat dashurore të beqarit francez Bernard me syardesat e tij bukuroshe. Në komedinë suksesshme dhe mjaft të dashur për artëdashësit Boeing Boeing, janë shfaqur në arenën e amfiteatrit antik të Durrësit. Me autor Mark Camoletti, përkthyer me mjeshtëri nga Nasi Lera dhe regji të Kiço Londo, vepra e cila përsjell një mesazh njerëzor që pavarësisht keqkuptimeve dhe aventurave të shumta, gjithçka shkon mirë kur përfundon mirë. Është pritur me mjaft interes nga qytetarët dursak. Londo shprehe se gjithçka shkoi mirë dhe se shfaqje do të vazhdojë në Durrës, qytetin që sipas tij mirëpret art. Shfaqja pati impakt fantastik me publikun. Publiku i Durrësit është publiku i Durrësit. Është publik që të vënë pozitë të vështirë për shkak të festave të larta që ka. Është disa herë që duhet të jetë më dhënë një 10 herë në Durrës, jemi prapë nesër, dhe më dojmë të vim në Korrik prapë, në Vjesht prapë. Durrës është shpjehon, është një vend që ndjemi shumë mirë. Unë nuk e kisha provuar në njërë kënaqësinë e teatrit në amfiteatr, vajti mjaftë mirë. Faleminderit Durrësit dhe në mënyrë veçantë faleminderit Elios, drejtorit të teatrit Aleksandër Vociu, për këtë mundësi që na jep ne, edhe publikut, dhe besoj që do vim shpejt me Boeing, me shfaqje tjera, pse jo edhe me shfaqje për fëmijë. Në interpretimin e një kase aktorësh të përzjedhur si Gentian Zenelaj, Amos Muj Zaharia, Alessia Gjemalaj, Rudina Dembacaj, Ardiana Tolka dhe Katerina Fili, komedia ka korur sukses në çdo skenë ku është faqur për publikun. Si në shtëpinë e tij është ndjerë në këtë shfaqje dhe aktori Gentian Zenelaj, i cili premton se pas një periudhe të vështirë që kaluam, është koha për art. Për mua është gjithmonë, edhe pse jam aktor që i përkast trupës Durrësit, unë për mua është gjithmonë sodisfaqe. Të luajë para publikut Durrësit. Është një publik që unë e dashuroj, është një publik inteligjent, është një publik që e kupton teatrin në çfarëdo lloj forme t'ia shërbesh atë. Dhe siç e kam thënë më parë, nuk do rreshtim duke dhënë shfaqje. Nuk ka kohë më të mirë se kjo të rizgjohemi dhe të rikthehemi pas kësaj periudhe kaq të vështirë, kësaj periudhe tmerri, errësire. Dhe isha i lumtur sot që publiku ishte plot. Isha i lumtur sot që dëgjuan, që shijuan shfaqjen. Kjo është një komedi shumë energjike, që do dhe një publik shumë energjik, por që si që tregoj dhe vetë në parvajtja shfaqjes, pati një sintonit plot me disa aktorëve dhe publikut, dhe do thot që dy ingranazhet kryesorë u përputhën mjaft mirë. Jam i lumtur, i pres nesër prap, dhe ditë të tjera prap, do vazhdojmë përsëri me martesën, po punojmë me prova që të kthejmë revizorin e cila ka pas shumë sukses, pra do fillojmë shfaqje të pandërprerë. Vepra do të shfaqet sërish këtë të shtunë në arenën e amfiteatrit antik. Është vënë në skenë mbi 150 herë brenda dhe jashtë vendit, duke u kthyer ndër veprat më të dashura dhe më të kërkuara për publikun.